E pra ndëruar, ndoqëm kështu një blok shumë të shkurtër muzikor, ndërka që në vazhdim u kthyem në studio për të diskutuar për temën e radhës që ka të bëjë në fakt me të ftuarin për ditën e sotme. Do të diskutojmë për aktualitetin që tani më të gjithë e dim, ka të bëjë me kampionatin evropian Franca 2016. Do të flasim për sportin në përgjithësi dhe kush më mirë se sa një profesionist i këtij drejtimi mund të na i shpjegojë dhe elaborojë këtë çështje. Vërtet është një privilegj dhe kënaqësi që të kemi në emision ish gazetarin sportiv dhe njëkohësisht analistin e sportit, zoti Hasan Tahiri. Mirëserdhët. Mirëse u gjeta dhe faleminderit për ftesën. Është privilegj që kemi këtu, zakonisht mysafirët që kemi pasur kanë qenë pjesë e këtij televizioni, edhe kështu që kur i kemi pikërisht mysafirët që dikur kanë qenë pjesë e këtij televizioni, ndihen si në shtëpinë e tyre mbi gjitha. Sigurisht, patjetër. Do të bisedojmë tham për sportin, do të flasim për kampionatin. Fillimisht, si e vlerësoni kampionatin e si vjetëm Euro 2016? Po me të vërtet fjalet janë të pakta të thuhet për këtë kampionat kur dihet se për herë të parë në një kompeticion të tillë ka marrë pjesë edhe kombëtarja jonë shqiptare. Dhe për, jo vetëm për ne si gazetarë sportiv, analistat sportit dhe kështu me radhë, por për gjithë shqiptarët kudo që jetojnë ka qenë një kënaqësi e veçantë. Po mund të them se këtë kampionat ka tregu çështi, ka tregu shumë emocione, ka patur shumë ndeshje që fituesi nuk është ditur deri në sekondat e fundit, pa deri edhe në penaltinë e fundit, për shembull. Megjithatë, për këtë sigurisht do të bisedojmë gjatë emisionit. Pikrisht këtu kisha edhe pyetjen e radhës. Kishim një ndeshje në mes të Francës dhe Gjermanisë. Në fakt, deri në minutat e fundit nuk dihej se kush do të jetë fituesi, si vlerësoni, në fakt, si e prognozoni, si do të jetë në të ardhmen pikrisht kjo ndeshje. Po shqitjoni, njerë edhe kam knatësi të veçanë që pikrish jam iftuar i misafiri juaj në këte ndeshje ka që të madhe ku takohen di gigante të futbolit, si që janë kombëtarët e Gjermanisë dhe Francës, ku të dijes bashku kanë shumë tituj të fituara. Dijet se Gjermania ka fituar deri më tani 4 tituj kampion bote, 3 herë kampion Evrope, ndërsa Franca një herë kampion bote dhe 2 tituj kampion Evrope dhe tani do të luftojnë për të arriturat tjera. Ndërka që pyetjen fakt e kisha për Gjermaninë dhe Italinë, do të thënë ndeshjen që u zhvillua edhe deri në minutin e fundit nuk dieshim se kush do të jetë fituesi. Si e vlerësuat këtë ndeshje? Ka pas shumë emocione, të them drejtën, kur dihet se Italia në ndeshje direkte me Gjermaninë ka dashur si gjithnjë fitues. Folet për ndeshje zyrtare, gjithnjë e ka nxjerr jashtë lojës Gjermaninë, edhe pse Gjermania ka patur gjithnjë potencial, por ka qenë ajo si që themi në fjallën popullore një matë zezë për Gjermaninë, reprezentacioni Italisë dhe kësa e radhe ja doli jo në përmjet lojës regull, jo në përmjet lojës shtes, por penaltit vendosin që Gjermania me të drejt të plasohet në këtë fasë ku anë sot, për shemëll në gjysmë finali. Ndërka që tek Gjermania, tek shteti i Gjermanisë, tek reprezentacioni Maqedonisë, kemi edhe Shkodran Mustafin që e shënoi edhe golin e parë në anën e Gjermanisë në këtë kampionat. Kemi edhe shumë shqiptarë tjerë që luajnë për shtete të ndryshme, për shembull tek Zvicra, kemi disa shqiptarë që luajnë njëkohësisht edhe tek Gjermania. Si e vlerësoni, si keni parë, me çfarë emocioni keni parë lojtarët shqiptarë gjatë kohës së ndeshjeve? Po shqiptoni, emocionet janë të shumta, për shembull unë gjithnjë i kam vlerësuar dhe do të vazhdoj të i vlerësoj futbolistët shqiptar dhe sportistët në përgjithësi shqiptar, pavarësisht cilën ngjyrë e mbrojnë ata. Kuptohet se ata cilët mbrojnë ngjyrën e kombëtarës janë pak një shkallë pak më tepër të vlerësuar, por do të thoja që Shkodran Mustafi është një futbolist jashtëzakonisht cilësor, shënoi edhe golin e parë në ndeshjen e Gjermanisë në këtë kampionat. Unë besoj që sonte Joachim Löw, trajneri i kombëtarëve gjermane, do t'i jep besimin Shkodran Mustafit dhe do ta nisë ndeshjen që nga minuta e parë kur dihet se Mark Hummels, një mbrojtës, qendërmbrojtës i Gjermanisë, është i suspenduar, nuk do të ketë drejt loje dhe këtu e shoh rastin që edhe Shkodran Mustafi të jetë pjesa asaj kur dihet se edhe Sami Khedira është sadopak i lënduar dhe është në pikpyetje sa do të luaj. Këtu shoh se Shkodran Mustafi do të luaj. Sa i përket shqiptarëve që bëjnë pjesë në kombëtarin e Zvicrës, ata nuk duan shumë fjalë, kanë tregu vetë vetën se me merit luajnë për atë kombëtare dhe janë bardhësit e ekipit të Zvicrës. Për shembull, u tregua edhe në këtë kampionat edhe më herët.
Po, ishte edhe një emocion i veçantë në ndeshjen në mes të Shqipërisë dhe Zvicrës ku luanin të dy vëllezërit gjakat, më thënë, për dy reprezentacione të ndryshme. Shqitjo, ne si analist sportiv të flasim pa emocione, ne vlerësojmë atë një ndeshje sportive. Nuk futemi në politikë, për shembull, se a duhet dikush të toleroj apo jo, por me gjitha të ata janë sportistat të mëdhej, dhe si që pa edhe në ndeshje, nuk pati grimca, nuk pati ndërhirje të pa kontroluara, por edhe publiku ke shumë korekt, për shembull. Publiku shqiptar në këtë European France 2016 ka tregu një kulturë, një sjellje të jashtëzakonshme që të gjitha mediat botërore kanë qenë të befasuar me sjelljet dhe kulturën që treguan në tifozët kuqezi dhe gjithë tjerët për shembull që ishin prezent në shkallët e stadiumit. Po, ju edhe vetë jeni marrë me sport dhe e dini se si ndikon edhe tifozeria, se sa i motivon lojtarët për të luajtur një ndeshje. Kishim edhe një rast në një ndeshje me Kroacinë, nuk më kujtohet me cilin ekip luante, por e di që tifozeria përmes fishek zjarreve dëmtoi pikërisht. Ndikoi negativisht, po, ishte ndeshja mes Kroacisë dhe Çekisë ku në rezultat të favorshëm për reprezentacionin e Kroacisë, një grup tifozësh, të them të pasjellshëm, bën një gest të tillë saqë prishin imazhin e ndeshjes dhe më pas u reflektua edhe te futbollistët, të cilët u ra diçka disponimi dhe psuan gol në minutat e fundit dhe humbën një. Po, kështu që dëmtuan vetë reprezentacionin e tyre. Po, po, po. Kështu që tifozëria besoj që ka një rëndësi shumë të madhe. Shumë. Në futboll, në çdo sport, por në futboll gjithnjëherë tifozëria, për shembull, e cila din të mbështesë për krah skuadrën e vet, as si futbollisti 12 i një skuadre, për shembull. Kur jemi këtu te kombëtaria shqiptare, kishim tre ndeshje që zhvilloi Shqipëria me Zvicrën, Francën dhe Rumuninë. Si i pat këto ndeshje? Ishin loja, me të vërtetë në dy lojat e para nuk kishim rezultate pozitive, por mbi gjitha lojat ishin shumë të mira edhe lojtarët shumë mirë kanë performuar në fushë. Shqipëria, Ariane, kombëtaria jonë, me atë që u plasua në Europian, ajo bëni një hap të lartë. Bëni një hap të lartë, për shembull. Nuk ishte më me rëndësi se çfarë rezultati do të ktheja jo nga Franca 2016, por me gjithate, unë jam i mendimit dhe gjithë shqiptarët janë mendimit se Shqipëria nuk në dëshproj për kundër rëzdi në soli emocione, në soli një knacit veçante, ndeshët i zhvilloj në mënyrë fantastike, për shembul, të drejtuar nga Gjani De Biazi si një strategi mirë i futbolit, për shembul, në ndeshën e parë kundër Zvicrës, edhe pse psua me 1-0, ndeshja mund të shkonte edhe në barazim, kur dihet se sulmuesi jon Gashi minutat e fundit doli i vetëm para portës së Zvicrës, nuk arriti të shënoj, por me gjithatë rezultati minimal nuk ishte dëshpëruesi për ne. Në ndeshjen me Francën, për shembull, si një skuadër e cila pretendon të fiton titullin kampion e Evropë që sonte lumë në gjysmën finale, deri në minutën e 90 kombëtarja joni bani bah. E mos folim në ndeshjen kundrejt Rumanisë, ku të gjithë futbollistët lanë shpirtin teren dhe nxorën një rezultat ki i cili do të mbahet mend për shumë vite, për ne si shqiptarë dhe për gjithë ata të cilët ne kanë konsideruar se ne do të jemi si avanturist në këtë kampionat. Të gjithë mediat botërore, gazetat sportive, bile edhe këto kompanitë e basteve, Shqipërinë e shifshin si reprezentacioni 24 i fundit, pas një fitore, dhe e cila skuadër do të pëson shumë gole. Por nuk doli ashtu, ta Shqipëria radhitet diku e 17 me 18 në pozitë nda në Turqinë. Po, po. Dhe kështu që kishim edhe golin e parë nga ana e Sadikut, si e përjetuat e të emocion ju personalisht? Me knatësit, ma dhe për shembu, une nga momenti kur topi ishte në krosë, une pozicionin e Sadikut e shia dhe pikrisht gjallit tem cilin e kisha afër, me cilin i kom përcjell, gati se gjitha ndeshjet në ambient familjar më stepërmi, i thash që pritet ashtë golin, a i tha babi tha nga e dite, pozicioni i til ma bani me dije se a shumë miri pozicionuar dhe shënoj në mënirë të duhur. Po, si njohë si miri sportit. Po, zakonisht kjo në ka ndodhur të gjithve, pritim dhe më thënë në momentit të fundit se qëfar do të ndodhë. Në fakt, tani do duja pak të ndalim pak më heret, kur bëri De Biazi seleksionimin e lojtarve, cilë do të menim pjesë në kampionat të lojtarve të kombëtare të shqiptare. Si janë reagimet tuaja, do më thënë, bëri përzjedhin e duhur, apo duheshte edhe Gjemshiti edhe Rashica të jenë pjesë e kësi kampionati? Tash,
nuk e di sa jemi ne kompetent, për shembull, të vlerësojmë atë, po sigurisht Gjani Debiazi me stafin e tij e kanë parë të arsyeshme që çato 23 futbollistat cilët i grumbulloi për momentin ka vlerësuar se ndoshta janë në formë të mirë, në fizikisht më të përgatitur, psikikisht e kështu me radhë, por nuk do të gabonte sikur edhe ti kish përfshi edhe këta ditre futbolist të cilët ju me të drejti përmendët, që edhe unë kam një konsiderat që ata janë futbolist, por sigurisht ato në të ardhmen do të jenë pjesë e kontarës, nga se dihet tash Lorik Sana është larguar, ndoshta do të largohet e dikush tjetër, së shpejti, në fillim të shtatorit, neve na presin ndeshjet kualifikuese për botërorin Rusi 2018, për shembull, dhe me një herë Shqipëria do të filloj me ndeshjet e saja, është një grup për cilin, ndoshta do të flasim gjatë emisionit, për shembull, a ka gjasa tash në pjesin mua dhe Shqipëria të kualifikohet për botërori Rusi 2018, si që ndodhi tash në Francë, unë dhe them se është pak sa ma vështirë se djetë, se ati Evropa sjell vetëm 14 shtete pjesë marse do t'jenë kampionatin botëror, ku se tash i kishin 24, për shembull. E kështu, është pak ma vështirë në kampionat botëror të plasohesh se sa në kampionat evropian. Po, të ndoja pak të ndalem tek ndeshja e mbrëmshme që u zhvilluan mes Portugalisë dhe Walesit, kishim rezultatin 2-0. Prisnit një rezultat të tillë? Po, sinqerisht, ju them, unë e prisja një fitore të Portugalisë, po do thoni pse. Them pse se Portugalia, post që në radhët e saj ka futbolistë qësorë, si që është Cristiano Ronaldo, Luis Nani, Pepe, e disa lojtarë të rritë të cilët nga ndeshje në ndeshje janë duke lënë gjurmë. Në anën tjetër, Velsi me një super yje si Gareth Bale, por me një handicap të madhe kur Alem Ramsi nuk ishte mbram në ndeshje, ishte një, si të them, një handicap i madhe për reprezentacion në Velsit, por më duke si sikur treneri Kolemans i Velsit, e kishte vendosur skuadrën e vetë të shkonë spaku në lojë shtesë dhe pse jo edhe në penalti, për shembull, por kjo nuk ndodhi dhe atë që bëri Velsi mbrëmë që ajo ishte më tepër çka mund të bënte, për shembull. Se pjesa e parë ishte një ndeshje barabartë, me shumë pak sulme, si nga një rang, po ashtu edhe nga ana tjetër, por në pjesën e ditë erdhi në shprehje një futbollist siç është Cristiano Ronaldo, bëri gol në momentin e duhur, pastaj erdhi edhe gol i ditë i Nanit, kështu që pastaj Velsi tërësisht u dorëzua, edhe pse pati disa tentime nga ana e Bellit, por ato nuk ishin mjaftueshme nga sa i u lodh. Ai dilte edhe në repartin e mbrojtës, edhe në mesfush, edhe mundoshte të godas portën e Portugalisë, por pa efekt. Pa efekt, pa. Ndërkaq, për cilin reprezentacion keni bërë tifo ju personalisht, përveç shkomtarës shqiptare, sepse çdo shqiptar që do të pyetë është muzikë. Nuk ka turm shefsi, unë e gjithë një mbaj anën e Gjermanisë, jam një tifos i Gjermanisë, dhe fillimisht të t'ju them drejtën, me ata shok me cilët këm bisedu, unë e shifja në finale, për shembull, Belgjikën me Gjermaninë, por ndodhi kundërta, Belgjika u befasua në një ndeshje të çuditshme kundrejt Velsit, kështu që tash prap vazhdoj të jem simpatizanti Gjermanisë, nga se jemi që sonte në stadiumin Velodrom të Marsejt, do zhvilloj ndeshjen gjysmë finale kundrejt Francës, dhe pse jo edhe të mos fitoj, për shembull. Ne që presojmë, sepse aty e kemi mbi gjitha e theksuam edhe më herët edhe një shqiptar, Shkodran Mustafin. Përveç kampionatit, pasi që jeni njohës i mirë i sportit, keni edhe shumë përvoj edhe në klubin futbolistik Shkëndija, të Tetovës, si e vlerësoni këtë klub, kishim edhe marjen e kupës nga ana e këti klubi, një kosisht edhe sot kemi edhe një ndeshje që pritet të realizohet. Mund të flisni diçka më në detaje në lidhje me atë se si ju e vlerësoni Shkëndinë e Tetovës? Patjetër, patjetër, unë jam pjesë Shkëndisë, kam qenë që nga fillimi i viteve 90, si gazetar sportiv, më pas edhe si një zyrtar i lartë i kësaj skuadre, gjithnjë e kam mbështet dhe do të vazhdoj të mbështes, pa marë parësi se sot e kësaj dite nuk jam aktual në radhët e Shkëndisë dhe në përgjithësi në sport, por Shkëndija gjithnjë e mbet si pjesë e shpirtit tim, për shembull, sikur se është edhe televizioni juaj Koha, për shembull, kur unë pjesën më të bukur të jetës time kam kaluar në këta mjedise,
Shqitoni, Shkëndija është veçarisht me sponsorin e ri, zoti Lazim Destanin, është një skuadër mirë organizuar, mund të them ndoshta më mirë edhe se skuadra e Vardarit Shkupi që konsiderohet si një ndër skuadrat më me renome në Republikë, Shkëndija është jashtëzakonisht mirë organizuar, këtë e tregoj edhe më së miri në ndeshjen e parë kualifikuese në Europa League kundrejt Krakovisë, Polonisë, që fitoj me rezultat 2-0 dhe sonte kam shpresë edhe nga Polonia, Shkëndija do të ditë nxjerr rezultat mirë, kam besim të treneri Bruna Krapovic, i cili do të ditë menaxhoj këtë kapital të mirë fill, për shembull, se rezultati 2-0 është një rezultat jashtëzakonisht i mirë. Unë them këtë për shkak se shtetet të cilat ne i përcjellim atë për si Shqipëria dhe Maqedonia, skuadrat e tyre në ndeshjet e para kualifikuese asnjëra nuk kanë nxjerr rezultat pozitiv. Këtë rast më së miri ka Shkëndija që të vazhdoj rrugën drejt ndeshjeve të raundit të ditë. Po, ndërkaq pasi që jemi këtu te Shkëndija, do doja pak të diskutojmë fakte dhe të na shpjegoni atë emocionin tuaj. Ekzistojnë shumë lojtarë të Shkëndijës, siç është kapiteni Ferran Hasani dhe shumë të tjerë që do thoja në duar tuaj ja janë rritur dhe janë bërë, domethënë, profesionist sot. Ke kjo skuadër ku bëjmë pjesë futbolistët e Shkëndijës, unë do të thoja që posë kapitenit Ferran Hasani, ati është edhe zëvendës kapiteni Ardian Cuculi, si dhe Artim Polozhani, futbolistë të cilët kanë qenë në kohën unë kur këmë qenë sekretari përgjishëm i klubit. Ndërsa këta të tjerë, tash që janë, kanë ardhur nga klubet të ndryshme, apo kanë dalë nga shkolla e futbollit të Shkëndijës, por me gjithatë shumicën e tyre i njoh. Pa marrë parasysh i njoh. Por për Ferran Hasanin nuk duhet shumë fjalë të thuam, për shembull, ajo një ndër futbollistët më të mirë të vendit tonë Maqedoni dhe besoj që edhe kështu do të vazhdojë edhe më të qepësh. Zoti Hasani, ne ju falenderojmë shumë për atë që ndatë nga koha juaj për qenë pjesë të emisionit tonë. Kjo nuk do të jetë intervista jo në fundit, për kundrazi, tani do të bashkëpunojmë edhe në intervistat të tjera që kanë të bëjnë me çështjen e sportit edhe në emisionet e tjera. Shpresojmë shumë që në të ardhmen të kemi edhe disa nga lojtarët e klubit futbollistik Shkëndija, me cilët edhe do t'i ndani edhe emocionet që nga fillet e tyre të para në sukseset e tyre në Shkëndi. Edhe njëri ju falenderojmë shumë që ndatë nga koha juaj dhe shumë suksese në punë. Faleminderit juve për ftesën. Kur të dëshironi, unë jam në disponim për shembull që të jem pjesë e emisionit tuaj. Faleminderit edhe një herë për kontributin. Faleminderit ju. Pra të nderuar, ishte kjo pjesa me të ftuarin për ditën e sotme. Ju vazhdoni dhe më tutje me pas mëngjesit.